Protesta në Tiranë, pankartat, Spiro Palli, a do të bëjmë film bashkë? Është duke u zhvilluar një proteste heshtur e shoqërisë civile në Tiranë pas ngjarjes së rëndë të ndodhur në qytetin e Kavajës. Në sy bien mesazhe sensibilizuese të qytetarëve nëpër pankartat që mbajnë në duar. Një ndër këto mesazhe thumbon dhe ministren Lisa Spiro Palli, e cila shkoi në shtëpinë e viktimës duke bërë publik identitetin e saj dhe të familjes, çka solli dhe kritika të ashpra nga opinioni publik. Qytetarët kanë përcjell disa mesazhe përmes pankartave, ndërsa kanë deklaruar se nuk do të ketë fjalime, por vetëm arshim.